Të rishikues të nderuar, jemi në zyrën e fondit të sigurimit, dhe flasim me kryeshefin e filialit të fondit të sigurimit, Skender Elizagen, do fokusohemi në mungesën e barnave që këto ditë ballafaqohen qytetarët tanë, pse ndodh kjo, do flasim për të drejtat e cilat i kanë personat e siguruar, po ashtu do ndalim edhe në punën primare të zyrës. Përshëndetje. Përshëndetje dhe juve, faleminderit që keni ardhur. Ndoshta një si ndërpytjet e para, do ishte ullës të flasim pak për punët primare të zyrës. E dim që fondi i sigurimit shëndetësor në komunën e Ulqinit funksionon si filiale, po, zyrë në vete, po më intereson sa është numri i personave të siguruar në komunën e Ulqinit. Po, një ndërpunkt kryesore të zyrës sonë ishte regjistrimi i personave që kanë drejt për sigurimin shëndetësor. Numri personave të siguruar rësillet rrëth 20.000 dhe nuk ka një farëndrimesh në krahasim me vitin e kaluar, dhe me thani ishtë diçka ma i madhë se 20.200 personat të siguruar, por këtu kemi paksa lëvizje sepse në numrin e personave të siguruar bëjmë pjesë edhe ato qytetarë edhe ta shtetës të malë të zi që janë përkushtisht në Ulqin dhe kanë sigurime edhe, gjithashtu edhe shtetës i të huaj që banojnë në Ulqin në kohë të caktuar dhe si pas konventave ndërkombëtare të sigurimit kanë drejt të sigurimit shëndetësor në vendin ku banojnë përkushtisht. Ashtu që mund të them se numri i personave të siguruar në entin e sigurimit të malit të zi në Ulqin sillet rreth 20.000 persona. Qartë të drejtash, pra, kanë ato personat të cilët janë të siguruar, qëfar mund t'ju ofrojë fondi sigurimi shëndetësor? Thanë për isparit të kemi të bajme drejtët për këto shërbimet shëndetësore elementares, cilë kanë të bëjme shërbime shëndetësore në nivelin primar, ku që fitojnë në nivel të shërbisë shëndetit në Ulqin, tek mjeku i zgjedhur për të rritur, për fëmi, për gra, dhe ke stomatologu i zgjedhur për ato persona që kanë drejt në ato shërbime. Pastaj personat të siguruar kanë drejt që të fitojnë shërbimet shëndetësore në nivelin sekundar dhe terciar në kuadrë të sistemit publik të shëndetësor në Maltëzi, po në qofë se paracitet nevoja dhe ato shërbime nuk mund të sigurohen në nivelin e sistemit publik shëndetësor në Maltëzi, personat e siguruar kanë drejt që të shërohen edhe jashtë ati sistem, dhe më thanë jashtë atë shtetit, pikës parit në ato institucione me të cilat fondi ka kontratën, ato janë shumica në nivel të Beogradit apo në Turqi, por ekziston edhe mundësia në qofë se me të vërtit ato shërbime nuk mund të jepen asë në atë nivel, atër ekziston mundësia, ekziston komisioni i posaçëm cili mund të nap udhëzimin edhe për shërim jashta këtyre institucionave me cilët fondi ka kontrat, dhe me thanë edhe në shtetet prendimore. Keni pasur raste kur keni quar të themi për transportin e pacienteve jashtë shtetëve? Ka pas raste. Vrejet në banaturën publike, kemi munges të barnave të themi atyre më të rëndësishme të cilat përdoren më shumë, si për diabet, për tension të lartë, për gra shtatë zana për mbajtjen e shtatë zanis, informatat që i kemi posedojnë vetëm barnat të cilat kanë të bëjnë me sëmundjet malinje, është janë mirë të furnizuara, cila është arsyeja? Shikoni, si në çdo lami, niveli i shërbimeve dhe vëllimi i shërbimeve cilat mund të sigurohen në përmjet të fondit të sigurimi shëndetësor, varet nga mjetet. Me thanë, varet nga edhe ajo që na si qytetar napim për çdo muaj për shëndetin tonë, në emër të sigurimi shëndetësor. Në qofë se nisën nga fakti se numri i dërmarjeve, numri institucionave që regullisht i pagojnë rogat dhe regullisht i pagojnë kontributet ishtë gjithë një e maj vogël dhe mund të themi ishtë minimal, atër ishte dhe qarë se vjelja mjetëve që cilë të shkojnë në fondin e sigurimi shëndetësor ishtë minimal. Dhe të ka shumë pak firma rentabile dhe një numëri madhi firmave dhe kanë falimentuar, po kjo kanë dikuar ndoshta dhe në plëcimin e fondit.
A ishtë dhe më thanë shkaku, elementar shkaku i parë, sepse normalisht nëse nuk ka mjetet atyre dhe nuk mund të sigurohet një farë nivelit i shërbimeve. Por në munges të tyre burimeve, normalisht fondi mbushet nga bugjeti, por edhe ato mjetet janë të kufizuar. Janë të kufizuar. Dhe më thanë, ishtë një shkak shtu elementar cili ka të bëjmë me nivelin e shërbimeve në krejt lamine shëndetsis, jo vetëm në nivelin e furnizimit me barna. Por saj kur kemi, janë në pytje banet, atyre kemi edhe disa probleme tjera të cilet janë të lidhur me procedura shumë të komplikuara të furnizimit me banet. Ato furnizimi bëhet normalisht pas ligjit për furnizime publike, bëhet në përmjet të tendereve të cilet duhen të përgatiten shumë, duhen të përgatiten mirë, procedura zjatë. Një kohë të gjatë, gjithashtu mundësit e ankesave të atyre që nuk janë të knaqur me rezultatet e atyre tendereve janë të mëdha dhe kemi shumë raste kur bëhet ankesa dhe për shkaqe ndoshta edhe formale bëhet rrëzimi i tenderit për furnizime me barne, ashtu që ato procedura zgjaten edhe më tepër. Kështu që krejt këto gjana ndikojnë që furnizimet me barne ka njëherë nuk janë të mjeftushme. Dhe si munden qytetarët tanë të cilat i blejnë këto barna, ti refundojnë, ti marrin parat mrapa, parat pra mrapa, dhe si mund të refundojnë ultimet e tyre deri në spitalet si në Tivar, Podgoricë e tjerë. Pikës pari, dhe me thanë, kja refundimi i shpenzimeve që janë të lidhur me ustim për shkak të shërbimeve shëndetësore, jashtë a vendit ku jetojnë qytetarë, jashtë a Ulqinit, ishtë një ndërpunt kryesore të zyres sonë. Qytetarë, dhe me thanë, kur ka një ustimin e mjekut për shikime specialistike apo për që ka nevoje tjetër qoftë që duhet të bëhet jashtë në ta institucionet shëndetësore jashtë a Ulqinit, ka interes që të refundojnë ato shpenzime për ushtim që kanë pas. Sa i përket refundimit të shpenzimeve për barne, të ishë mirë me ditë se ajo varet pikës parit prej statusit të cilin e ka bari, të cilin personi e ka. Ishë lista pozitive apo negative, dhe me thanë mund të refundohen ato barne të cilat janë në listën pozitive, para një mojit ka dalë lista e re pozitive e barneve. Unë të mund të them se lista pozitive e fundit të shëndësisë të Malit të Zi ishtë njërë nga listat më të avansuara në rajon, sepse pa marë parasysh situatën financiare shumë të komplikuar të fundit të shëndësisë të Malit të Zi, prep shikohet që në kuadrë të jetu një mjetëve që janë në disponim të jepet sama një nivel i shërbimeve sama i mafë. Dhe lista ka në vendit në banët cilat janë ato të nivelit ma të naltë dhe ato që janë ma bashkohorë dhe përdore në gjitha shtetet të Evropës përëndimore. Dhe me thanë, aty kemi listën në banët, nuk mjafton vetëm që të jenë listën pozitive, sepse për shumicën e banave janë të përcaktuara edhe kushtet e domosdoshme që një barë mund të meret në logaritë të fondit. Dhe me thanë, ka disa barë në cilët janë të dedikuar vetëm për disa diagnozat të caktuara, ka barë në cilët shkojnë në recept cilin e vetëm mjeku i zgjedhur, ka barë në cilët shkojnë në recept cilin e mjeku i zgjedhur si pas raportit të mjeku specialist, ka barë në cilët mjeku i zgjedhur e në përmjet të raportit të konziliumit të mjekve, dhe ka barë në cilët shkojnë në përmjet të konziliumit dhe komisionit të posaqëm të fondit të shëndetsis. Dhe me thanë, kemi disa shkab të përdorimit të barneve në logarit të fondit të shëndetsis, dhe kemi edhe një fas tjetër, ka edhe mundësi që barne cilat hisht nuk gjindë në listën pozitive, por kur mjekët e vlerësojnë se ishtë arsyshme dhe kemi të bajme dhe një diagnostë si shumë e rallë, atër ekziston komisioni i posaqëm cili mundëson doshta përdorimin edhe atyre ilaçeve në terapit kur vreshtohet se a ishte e nevojshme. Dhe me thanë, kushti i parë për refundimin e barneve ishte që ato barne të jenë të shkruar nga mjeku dhe komisioni apo konziliumi përkatës. Dhe atyre me kompletimin e dokumentave tjerë, faturën dhe blokun fiskal
të ilaçit që ne kanë blerë në apotekën private dhe dokumentacioni tjetër për cilës medicinal ishte e mundshme që refundimi dhe vërtetimi e barnatores se bari nuk ka mujtë me u marrë në barnatoren publike ishte mujtë që të bëhet refundimi i tyre shpenzimeve nga ana e fondit të shëndetësisë të malit të si.